Keni shkelur ligjin sepse keni punësuar një person nga një autoritet tjetër ndërkohë që nuk keni pasur nevojë sepse nuk keni mungesë stafje para dhe e dyta sipas ligjit nuk kërkohet patjetër një jurist në njësinë e prokurimit. A mund ta dim pse e keni punësuar zonjën? Është kënaqësi që ishit në zyrën time. Për mua do ishte akoma më shumë kënaqësi nëse do më ktheni të përgjigjen. Përgjigjen do ta lire me shkrim. Sa do të kemi? Keni bërë një marrëveshje? Keni bërë një marrëveshje në janar të 2022-shit me zonjën pa protokoll në shkelje të ligjit. A mund ta dim për çfarë arsye keni punësuar këtë zonjë? Rim gjithë ditën këtu. KLC-a ju ka kërkuar dhe të ndërprisni marrëveshjen me të. E keni ndërprer marrëveshjen? Edhe një herë tjetër, mund të rim gjithë ditën këtu. Të lutem tani mos bëjmë lëra fjalësh. Me libri atë kërkesën me shkrim të kthej përgjigje kaq. A mund ta dim pse e keni punësuar këtë zonjë sepse ajo është punonjëse me kohë të plotë në Bashkinë e Tiranës, si ka punuar dhe në bashkinë tuaj? A mund ta di? Më duhet ta verifikoj dhe të kthej përgjigje. Verifikojmë këtu bashkë pa problem. Bashkë s'kemi lënë ndonjë intervistë. Kur të lëmë intervistën, atë e po. Tani, ka mundësi për këto gjëra të tua. Kryetari ndoni je përgjigje për gjithçka, përveç pyetjeve që i bëjmë. Duket që është mjeshtër për t'i devijuar bisedat. Me zonjën në fjalë keni lidhur një marrëveshje dhe madje nuk i keni drejtuar asnjë kërkesë zyrtare Bashkisë së Tiranës, si e keni lidhur marrëveshje me këtë zonjë? Keni ndonjë njohje ju me këtë apo çfarë? A ka mundësi? Keni ndonjë njohje me zonjën fjalë që keni marr pikërisht atë këtu në bashkinë tuaj për të punuar? E kuptoni që keni shkelur ligjin me punësimin e zonjës së fjalë? Unë hallin tënd. Po lëre hallin tim, fol për hallin tënd. Edhe s'kam asnjë hall. Si s'keni asnjë hall? Keni punuar dikë që punon në Bashkinë e Tiranës me kod plotë, keni punuar në bashkinë tuaj pa bërë asnjë marrëveshje zyrtare. Personi juaj zgjidhet kështu si po them.